Gjëja e fundit të cilën njeriu e mendon në këtë jetë është pikërisht vdekja, por edhe kjo e ka një kosto. Jeta është shumë e shkurtër, ndaj duhet jetuar sa më mirë, dhe fundi i saj është i pashmangshëm. Ndaj të gjithë, kush më shumë e kush më pak kërkon që njeriu të dashur t'i bëjë nderimet e fundit sa më mirë të jetë mundur. Por ashtu si çdo gjë në këtë jetë, edhe vdekja ka koston e saj. Arkivolja është elementi bazë që përcakton çmimin e një shërbim varrimi. Arkivoli shqiptar prodhuar në Shqipëri është me çmim të lirë, është rreth 300 mijë lekë. Kurse arkivolet italian, prodhim italian, shkojnë nga 800 deri në 1.200.000. Paguar në të njëjtën kohë edhe 200 mijë lekë në varreza, kurorët janë 1.500 lekë të reja dhe autobusi është 6.000 lekë të reja. Të shumtë janë personat të cilët duan që njeriu i tyre i dashur të shkojë qetë dhe rahat në atë botë, por edhe për faktin se një funeral nuk është edhe aq i lirë, nisur nga çmimet që të ofron tregu. Tregu i funeraleve sot të ofron shumë mundësi zgjedhjeje, duke filluar nga modelet e shumta deri te punimet artizanale, ngjyra e një arkivoli, apo deri edhe te kurorat me lule artificiale apo natyrale. Çmimi për një funeral të thjesht shkon nga 100.000 lekë të rinj deri në 250.000 lekë të rinj, çka do të thotë nga 4 muaj deri në një vit pension maksimal që mund të marrë një person, ndërsa funeralet madhështore kapin një shifër që varion nga 500.000 lekë të rinj deri në 800.000 lekë të rinj. Vinë edhe shofin, sidomos arkivolat i shofin, edhe krijojnë një bindje që këtë do të marrë. Në të njëjtën kohë, kjo shërben edhe për të padhe agjensi të tjera, ku është më lirë, në njëjtë produkt. Por gjithsecili nga ne gëzon të drejtën e përzgjedhjeve në bazë të çmimeve që të ofron tregu. Ndaj edhe për këtë udhëtim u morën masat. Por a do të gjejmë ndonjë vend në varreza ku do të mund të prehemi?